për veçantë do të vinë në këtë pjesë të emisionit, bëhet fjalë për një vajzë e cila me origjinë është nga ishujt e Karaibeve, nga ishulli Santa Lucia, por ajo prej 25 vitesh afërsisht jeton në Korçë me familjen e saj. Në fakt, sot ajo është në studio me mua dhe unë pa humbur kohë dua t'ju prezantoj me Kelian Daniel. Mirë se erdhe, dashur. Faleminderit. Atere, jam shumë e lumtur që ka ardhur sot studio për të folur për jetën tënde. Je person shumë i veçantë në fakt dhe për historinë që ke. Kelian, nga Karaibet në Korçë, kur e dëgjon si histori, thua si ka mundësi, si nis kjo udhëtim për ty? Atere, ky udhëtim nisi që kur isha shumë e vogël, isha vetëm 3 muajshe, kështu që nuk është se kisha një opsion. Normal. Ose një zgjidhje, por erda në Shqipëri edhe u rita këtu edhe ndihem sikur Shqipëria është shtëpia ime, kështu që ndihem si pjesë e Shqipërisë. Në fakt je 100% shqiptare nëse të mënyrë se si flet, besoj edhe traditat i ke të gjitha shqiptare. Familja jote pse zgjodhi Shqipërinë dhe pse Korçën? E din arsyen, ta kanë treguar historinë? Po, atëherë prindrit e mi erdhën si humanitar në fillim. Aha. Edhe babi tim erdhi që para se të lindja unë, do me thamë, që a i dinte për Shqipërinë, që në vitin 1991, besoj, edhe erdi me një grup të rinsh, që shkonin me misione në vëndet të ndryshme, në vëndet problematike dhe në vëndet të varfra. Dhe pastaj, vite më vonë, pasi papi u martua, vendosi që të punonte këtu në Shqipëri, nga vendet e tjera që kishte shkuar edhe ja ku jemi sot. Ja ku jemi sot. Një histori shumë e bukur për të treguar, pra shkaku ishte babi, edhe puna e babit që ju zgjodhet Shqipërinë. Aq më tepër Korçën, zakonisht njerëzit preferojnë Tiranën se është kryeqytet. Ju zgjidhni Korçën. Faktikisht ne jetuam në Tiranë për disa muaj në fillim. Pastaj për bazë edhe për bazën që donte të krijonte papi, ishte Korça një vendodhje më i mirë për shkak të klimës edhe për shkak të hapësirës që ka. Që ka si qytet. Ti ke ardhur 3 muajsh edhe në Shqipëri, pa tjetër kujtimet e pare i ke këtu në Shqipëri. Nuk e di, më pas ke levizur shpesh në Santa Lucia, shkon në shpesh? Jo, kam levizur më shpesh në Amerikë. Në Santa Lucia e kam vizitu ndoshta 3 ose 4 herë në jetën time. Keni familjarë ande? Po, kam familjarë. Keni kontakte? Po, kam familjarë. Por, shkova në Amerikë kur isha 3 vjeqe, sepse ndodhi lufta këtu në Shqipërinë në 97-ën. Dhe duhet të largoheshim edhe pas të erdhëm prapë për 10 muaj, besoj. Sa ndejte në Amerikë në atë kohë? Gati 10 muaj. 10 muaj, paka shumë një vit keni qëndruar. Si ka qenë realiteti jotë, Kelian, në Korçë? Se të besoj, korçarët janë shumë të hapur, po nuk e di si të kanë pritur ty dhe familjen tënde. Aktualisht, në atë kohë? Unë jam, po, në fakt, nëse po pyet për pjesën e paragjykimit, ose normale që ka pasur. Ka pasur, por gjithë Korça na njeh tani, më kupton, gjithë Korça do me thënë e di që është një familje e huaj që jeton aty, dhe tani na kanë pranuar si pjesë e shoqërisë. Se në fillim nuk ju pranuan, patët të vëshirë? Jo, në fillim ishte më shumë kuriozitet, e kupton, dhe besoj se ishte, do me thënë, kur nuk ke parë... Ishin të pa informuar më shumë. Po, ishin të pa informuar, besoj. Dhe ti e ke ndjerë në lëkurën tënde këtë në shkollë, për shumë? Në shkollë, nuk kam shkuar ndë njëherë në shkollë këtu. Jam shkulluar në shpi, por kam shkuar të shkollaj më... Po, të kurse private për piano, dhe kam studiuar për 11 vjetë të shkollaj muzikës atje, por përveç asaj jo, nuk është se kam shkuar edhe... Nuk është se kam krijuar shumë shoqëri dhe në atë kohë që shkoja, sepse është ajo... Në kuptoj. Po, interesant është, po përse prindrit zgjodhen që ti mos të shkosh në shkollë, po ti bësh privatisht mësimet? Për gjuhën. Për shkak gjuhës? Për shkak të gjuhës, edhe
ishte më tepër për të mbrojtur anglishten, sepse në rast se, domethënë, ne do studionim jashtë shtetit, do ishte shumë më lehtë për ne të transferoheshim nga homeschool, një homeschool amerikane, edhe të shkonim në universitet. E kuptoj, pra ishte një çështje, le të themi, teknike që ju ta keni më të lehtë për të shkuar jashtë. Ndërkohë, ti mësohesh me Korçën, mësohesh me traditat korçare dhe ti ke një lidhje shumë të fortë me muzikën. Je një muzikante, merresh muzikën prej kosh. Çfarë lloj muzike, sepse Korça njihet si një qytet i muzikës të serenatave, muzika e bukur, qytetare. Si ke marrë dhënë me muzikën e Korçës? Okay. Më pëlqen muzika e Korçës për nostalgji. Nuk është se dëgjoj shpesh, të them të vërtetën. Por di disa nga ato. Unë personalisht ushtroj më shumë R&B, hip-hop, trap. Kjo të rrymat më moderne. Pse të duket muzika korçare? Më duket tradicionale, më kupton, është një gjë që... E këndon ti? Po, di të këndoj disa serenata korçare, nuk di shumë, por edhe nëse i dëgjoj e di që është. Që është ajo. Nëse unë për shumë të kërkoj diçka shumë të vogël, të më thuash një refren shumë shkurtër, pa të bën siklet, pa të bën. Korçare? Një këngë shumë e të njohë korçare që të të përqen, një refren i vogël. Më ke gjetë pak të pregatitën në këtë pjesë. Një serenat korçare. Do ko të amendosh? Po. Ta bësh pak më vonë? Okej. Ndërko, pa tjetër është shumë interesante që ti je bërë tashme një korçare 100%. E ndjen vetëm më shumë nga Karaibet apo nga Korça? Se ti tashme jeton dhe në Tiranë. Po. Ja, është shumë dhe Tirana në këtë skemë. Atërë, ku e ndjen vetëm më shumë? Unë mendoj që nuk i përkas asë njerës. Të me thënë, e ndje vetën të përshirë pak a shumë kudo. E ndje vetën pak nga Karajipet, pak nga Amerika, pak nga Shqipëria, edhe i pranoj të gjitha. Po, ka një pjesë që ndjenë më shumë, pra ti e ndarë në tre pjesë, më sa kuptoj. Katër në basë. Kun ndjesh ti më shumë, përqindjen më të madhe, ku e ke? Në Shqipëri. Në Shqipëri. Po, sepse këtu e kam shpenzuar shumicën e kohës, pas taj vjen Amerika, pas taj vjen Karaibet. E kuptoj. Në Karaibe, ti the që ke shkuar 3-4 herë në jetën tënde. E ke menduar në njerë të spostosh, të transferosh për gjithmonë atë? Për gjithmonë në Karaibet? Jo. Jo. Si është realiteti atë? Realiteti është që jeta është shumë qëllë. Është... Rehat. Rehat, do me thënë. Ka shumë natyrë. Plajët normale, me sa mbajmënd unë, njërzit shkonin në punë, për pas e pas diteve ishin gjithë kosë, duke u shëqyruar me njeri tjetrin, më bënin gjera të lezeqë, me ndoshta barbecues edhe gjera këshu, por... Nuk e ke menduar do njërë të shkosh në Karajipa. Ndërko, për të rikësu pak tek familja, familja në ke ende sot në Korç, apo në Levizur? Po, familja është akoma në Korç, motra jeton në Amerikë tani, ka disa vjetë. Catherine. Po, Catherine. Prindit qëfar bëjnë tani në Korç, me qëfar meren? Babi tani po meret privatisht me disa gjera biznesi, për të cilin nuk mund të flasë tani. Merë me biznese private? Po, ndërsa mami më përpara punonte me të rinj edhe me fëmijët, ishte dhe më shumë si punojnë sociale tani nuk punonë më. Okej. Edhe tani mami shumë shpejt do rikthehet në Amerikë. Ah, okej. Do shkosh dhe ti në Amerikë? Do t'a lësh Tiranën? Do shta vitin tjetër. Do shta vitin tjetër? Do shta vitin tjetër, por nuk them se do shpërngullem për gjithmonë andri. Nuk e lësh i printim, më duket, për asgjë. Në fakt, më ndoj se gjithmonë dhe jeme lidur me Shqiprinë. Absolutisht. Përmënd e motrën, Catherine ka shkuar në Amerikë prej një viti? Jo, prej 4 vite. 4 vite është aty. Qëfar bënë në motrë, dhe atë merë mali? Po, më merë mali shumë, se u rritëm bashkë, kuptonë dhe kuptojmë njëra tjetrën shumë mirë. Dhe
Ajo tani menaxhon një hotel në Times Square. Okay. Edhe punon atje. Nuk e merr malli për Shqipërinë motrën, a? E vizitoi vjet, e merr mallin. E merr, por thjesht ka ndërtuar jetën andej tani dhe nuk besoj se do rikthehet. Megjithatë është një arsye që ti të shkosh në Amerikë, të tërhiqësh si ide. Edhe Amerika gjithmonë. Ju jeni vetëm dy motra? Jo, kam edhe një vllat të vogël. Ke edhe një vllat të vogël. Ai është në Korç, në Tiranë? Po, është në Korç. Është në Korç, Tiranë. Tani si keni marrë dhënë me njëri tjetrin? Kush është ai që ndihet më shumë shqiptar? Ti më duket, ë? Të tjerët si janë? Si... Të tjerët, domethënë vllai është shumë amerikan, është më amerikan nga nga ju, nga ne. Edhe vllai merret me muzikë, ka filluar tani, domethënë nisi duke bërë tekste dhe duke intizuar nga telefoni. Ah, bravo, talent, ë? Me pak fjalë, do me thënë, më ka kaluar. Pa tjetër që mund të bashkëpunoni, ë? Po, pa tjetër. Ndërkohë, sa prezente është kultura e Karaibeve në shtëpinë tuaj? Për shumë, në ushim, qëfar ushimi preferoni ju? Atërë, në shtëpinë tonë, konsumoj më shumë perime. Okay. Perime dhe pul, do me thënë, kjo është më shumë... Më shpesh. Qëfar ham, nuk është se ham shumë mish të kuqë dhe as mishin e derit. Por, po, gatuaj më ushim nga Karaibet, po dhe ushim amerikane, dhe ushim shqiptare, është një mix. Do me thënë, nuk është se... Ty qëfar të përqen nga ushimi shqiptar? Pjata e o të preferuar? Wow, ok, pjata ime preferuar të gjellrat, po thua, po... Qëfar të duash ti, qëfar të pëlqen në përgjithësi? Një pjatë shqiptare, tipike shqiptare që ti e ke për zemrë? Tipike shqiptare, do zgjidhja, ndoshta tavkosin ose tavën e dheut. Aha, po kërnackat? Ok, tipike korçare. Jo, nuk i kam bërë. Nuk i ke shepë. Nuk e pëlqeni mishin në përgjithësi me sa kuptoj. Jo, e pëlqeni mishin, por kërnacet, jo, përshka këtë mënyrës e si pregatiten. A, është loj mishit... Po, nuk i ditë kur me qëfar pregatitet, por më pëlqeni qoftet, në qëse... Qoftet, a, interesante. Ditë gatuashti, ditë gatuashti... Po, ditë gatuaj. Bravo, qëfar ditë të bësh më mirë? Në fakt, më pëlqen të gatuaj dhe kam eksperimentuar pak me ushqimet. Më pëlqen të gatuaj ushqime italiane, indiane, kineze. Qenë ke ti pike qytetare botës, Kelia. Dhe më tha, nuk je në një vënd dhe ushqime më sa shoj ke... Aspak, po, e vërtet. E ke shumë prezente këte internacionalitetin në gjakun tëndë. Korçarët në fakt njihen edhe si njerëz e një koqirë, që janë të shpisë, që pastrojnë, janë të pasër. Sa ke marti nga tradita e Korçës? 80%, po. 80%? I bënd të gjitha? Po, ditë bëj dhe bërek. Ja, pra, këtë dërsa të dhja, ditë bësh bërek, që fa bëreku? Me gjitha lojet, ditë bëj dhe edhe baklava. Nëse do ishte nevoja, do e merja sfidën edhe do e bëja, po. I ke mësuar vetë? I ka mësuar vetë, po dhe kam bërë një kurs të vogël pasi që rjekë kam shënë, po, në Amerikë, dhe... Edhe ke mësuar? Po, ka mësuar, di të bëj mirë. Nuk e di, me ndove këngën? Nëse je gati. Okej. Një fragment të vogël. Një fragment të vogël të një serenate korçare. Do me thënë, më kujtojnë shumë serenate korçare, po thjesht... Nuk të vjenë në këto moment. Po, në këto moment për të kënduar, e kuptonë. Është specifikisht një këngë që dua të këndoj, që po përpiqen të kujtoj. Mos uaj, nëse mund të kujtoj. Bulevard i Korçës? Jo? Jo, Bulevard i Korçës. Me gocat? Nuk po më kujtojt për momentin. Nëse e kujtojt, do të... Do të anisës me njerë, se nuk do të ta humba të... Ok, super. Duat të ditani dhe ëndrat e tua, universitetin, ditani aktualisht, jenë në Tiranë, më the. Po. Qëfar merësh?
Tani për momentin po merrem me linjën time të skincare-it, kam edhe një biznes të vogël që bën extension gërshetash edhe flokësh. Estetike që po estetike. Edhe por kryesisht tani po merrem me skincare-in sepse siç të thash që studiova për pak kohë skincare edhe tani po krijoj produkte. Produkte të tua, edhe do më kryesh linjën. Goxha ko, po linjën time. Do me thënë është kryesisht diçka që duhet të gjesh produkte të reja që inovative, që të tjerët nuk e kanë, si mund të funksionen në lëkur, testohen. I kam quar në fakt jashtë për të testuar edhe... Pret sa të aprovojnë që po, të njësësht linjën. Po, pret aprovimin edhe... pas aprovimit, tani jam duke punuar për ta të launch në Amerikë tani. Ok, edhe në Shqipëri, besoj? Edhe në Shqipëri. Në Shqipëri. Kire, nuk të pyta, i bën përshtype njerëzve kur ti, njerëzit të kujton se je e huaj 100%, le them, nuk e din. Kur ti flet Shqip, si reagojnë? Çuditen, hapiten. Çuditen, ha? Çfarë të thonë? Ua, flet Shqip. Mendova, do me thënë, mendova se i ishe shqiptare. Kështë më thënë. Dhe i them, nuk jam shqiptare, por thjesht di shqip. Edhe abiten pak, por pastaj ju tregoj pak nga historia ime dhe... Absolutisht, është, je shumë, shumë e veçante, në Shqipëri pa tjetë të huajt janë gjithmonë të mërpritur, por aq më shumë kur janë të, janë bërë një me shoqërinë tonë. Nuk e di, familjen tënde si e me imaginon? Imaginon që nese pas nese të martohesh me një djalë shqiptar, me një djalë të huaj, nuk e di nga cmimet vinë më shumë nga djemë shqiptar? Më... Po, sepse këtu po jetoj. Nuk kam që ndonjë në lidhje me një çun të huaj, por nuk mund të them se më kë mund të përfundoj, se jetës nuk i dihet kur. Dëshira jote është me një shqiptare, me sa kuptoj, apo si dihet? Nuk i dihet, nuk është se kam përqendruar dëshirën time që dua të martohem me një shqiptar, sepse ti mund të gjesh një shqiptar që jeton edhe jashtë shtetit, që më kupton, kështu që nuk i dihet jetës kur. Si të duken si të... në gentilesa, arin ta kuptojnë kulturën tënde djem shqiptar me personin që ke pasur një lidhje, për shkak se ke parë si qasjen e ti me kulturën tënde. Çunat shqiptar janë të dashur në përgjithësi. Janë disa gjëra, domethënë, mentaliteti, mënyra se si mendojnë. Ata që kanë qëndruar këtu, edhe sidomos ata që nuk kanë ikë jashtë, domethënë kanë pak mentalitet, nuk di si ta them, jo të mbyllur, por është ndryshe. Kanë disa bariera. Është ndryshe, ha? Po. Kanë disa bariera. Po, kanë disa bariera. Në kuptim për shkakun, në lirinë e fjalës, të dalurit. Ku e ke parti? Se më intereson pikpamja jote si një huaj, jo si një shqiptare. E kuptoj. Po. Është dhe, dhe të kjo, por janë ca gjëra të vogla, specifike, që nuk më vijnë ndërmend, por di të them që janë disa gjëra që nuk është vetëm tek liria ose tek e dala, është do më thënë... Mënyra të folurit. Mënyra të folurit, mënyra se si të trajtojnë, më kuftonë, ose diçka që mendojnë, që mund të mendojnë se është gentil, por nuk është, më kuftonë. Ja ke vënë në dukje, ja ke thënë? Që shikon, nuk është jo, sepse varet, e kupton, varet nga kapaciteti që personi ka, ose sa i aftë është të më kuptoj në atë që po përpiqem që ti them. E kuptoj. Nuk jam një tip që ti vendos të metat e dikujt në duke, nuk më pëlqen. Po, largohesh. Largohem, edhe thjesht të them që do gjejnë person që më përshtatet. Absolutisht, e kuptoj pikpamjen tënde, pa tjetër, ke një kultur tjetër. Po, sepse një person që ka një atë kapacitet nuk mund të presësh më shumë. Edhe s'ke pse ndryshon. Nëse një gotë mund të mbaj 5 litra, 5 litra do mbaj, mund të mbaj 10. Nuk e ndryshon dot, nuk e ndryshon dot, normale. Se do që të shkoj jetë aty, shqipen e flet perfekt, në Amerikë, ku do ti e një shqiptare. Edhe në Amerikë shkoj, them që kur më pysin kur vi, ku nga
Cili, cili vënd vjen, ju them vinë nga Shqipria, dhe më thënë kam linë në Karibet, por vinë nga Shqipria. Historinë e ke shumë të veçantë, Kelia, mua më pëlqen shumë edhe pozitiviteti që tregove sot në intervistë, tregove jetën tënde dhe mi gjitha tregove që nuk ka rëndësi ku jemi, mjafton të jemi mirë aty ku kemi zgjedhur të jetojmë. Është vërtet. Super. Më ke bërë një këngë. Po, por do vi. Më ke bërë një këngë, por kur të bësh koncertet e tua dhe kur të lançosh këngën tënde, unë do jem shumë e lumtur ta dëgjoj nga ty. Të falenderoj shumë për këtë intervistë. Faleminderit edhe ti. Ishte kënaqësi. Ishte kënaqësi edhe për mua. Mirë, ne do të shihemi sërish nesër. Kaloni bukur. Mirupafshim.